Zonja Zotrin, përshëndetje, mirë se po takohemi edhe sot në magazinin e pasdites në kanalin e parë të radio-televizionit e Kosovës. Në pjesën e parë të imazhit, sot do të flasim për zhvillimet e fundit, për bisedimet Kosovë-Serbi, për taksën që ka vendosur qeveria dje 100% për produktet që hynë nga Serbia që kanë origjin të Serbisë dhe të Bosnjë-Hercegovinës. Cila është diplomacia jonë, pse po dështojmë në këtë aspekt dhe çfarë do të ndodhë me bisedimet e paralajmëruara që do të vazhdojnë mes Kosovës dhe Serbisë. Në studio kam ish krye negociatorën e këtyre bisedimeve, zonjën Edita Tahiri. Mirëserde. Mirëserde. Para se të nisim biseden me zonjën Tahiri, shikues nderuar, si zakonisht un kam bërë edhe një sondazh në Facebook pak minuta më parë dhe pyetja është kjo: si i vlerësoni bisedimet Kosovë-Serbi të udhëhequra nga zonja Edita Tahiri? Përgjigjet mund të jarni të suksesshme dhe të pasuksesshme. Deri tash kemi 100 vota, por fare në fund do ta japim rezultatin e saj dhe opinionin e zonjës Tahiri. Zonja Tahiri, nisim me zhvillimet që ndodhen sot në Kuvendin e Kosovës, sepse kishte një debat parlamentar për dështimet në diplomacinë kosovare. Ju dhe dje keni reaguar në Twitter duke kërkuar që ndrohet çasja e diplomacisë kosovare, si diplomate me karrierë shumë vjeçare. Çfarë diplomacie kemi? Në fakt, diplomacia matet nga rezultatet, edhe në bazë të rezultateve që i analizojmë të gjithë që jemi të interesum, duket se rezultatet janë shumë të dobta. Jo vetëm që nuk ka pasur njohje të shtetit Kosovës, por ka pas edhe që njohje, pastaj dështimet e një pasnishme në antarësimet ndërkomtare. Po ashtu, problem është diplomacia jonë, sepse nuk e ka bërë të qartë që Kosova mbron integritetin territorialin, mbron kufit, mbron sovranitetin, kështu një qëndrim nuk ka pas ka Ministria jashtë me Kosovës, pavarësisht që ne kemi një problem që presidenti vetë meret me këtë ide serboruse, por Ministria jashtë duhet të punoj me kushtetutën e Republikës Kosovës, u deshtë të kenë qëndrim qartë, nuk e di që ka flasin në përbot, por në qose flitet me zëra, pra që mund të preken kufit e shtetit që ka njoft shumica e madhe e botës Kosovën, atër ne kemi kriju një huti, dhe jo vetëm vendet që s'na ka njoft që kanë huti, por edhe këto tani po ishëm që në ka njoft, janë para një hutie, pikrish pse është vën pik pytje tema e kufive. Këto desha dalë, si mund të shpjegojmë faktin që vendet që në ka njohur dhe në ka ndihmuar dorën zemër për gjithë këto vite, nuk ishin me ne para dy ditësh në Dubai, ku po them me ne, nuk na votuan që të bëhemi pjesë e Interpolit. Shikoni, ne sot për sot po flasim me botën me dy zëra, apo dy kanale. Një za është i presidentit të Kosovës, i cili flet për mundësinë e ndryshimit kufive, dhe zëri tjetër që është i gjithë institucioneve dhe gjithë spektrit politik, opozit dhe pozit, që flasin kundër ndryshimit kufive. Kur prej një shteti dalin dualizma në qëndrime në mbrojtje të interesave shtetërore, natyrisht efektet e para janë ato që i përjetuam. Pra krijohet huti se çfarë po ndodh me këtë shtet të ri. Shtetet e reja, siç është Kosova që kanë paguar pavarësin me gjakun e shqiptarve dhe jo vetëm në luftën e fundit, por 100 vjet na jemi vra për këtë Kosovë, tani kemi arë në situatë kur kemi vu... Pra, ju thoni që këtë dualizm na kushtoj me mos pranim në Interpol? Një prej arsyeve është dualizmi, arsyeja tjetër është sjellja armiqësore e Serbisë ndaj Kosovës, pra ndaj dhe unë kërkova dje publikisht, pra sot ka qenë në media, që të ndalet përkotësisht dialogu i Bruxellit, për dy arsye, e para që të ndalen bisedimet për çështje kufish, dhe dyta sjellja armiqësore e Serbisë, pra vetë vetiu i ndalë bisedime, dhe derisa Serbia nuk ndryshon qëndrim dhe të respektoj parimet e evropiane të fqinësis mirë ndaj Kosovën, nuk ka kuptim të vazhdoj dialogu. Po, por këtu nuk kemi një dakordim brenda për brenda institucionet Kosovës e as partive politike, sepse këtu përveç dualizëm ka mendime më shumë se sa dualizëm saj për këtë bisedime me Serbinë. Ka të tjetë që thonë, si kërë që thoni tash në këtë fazë, mos këtë bisedime. Të tjere thonë që bisedime s'kan alternativë dhe ato duhet të vazhdojnë, dhe të tjere thonë që një semi të zotët të bëjmë vendimet e tila. Ja, nuk është ashtu. A të them unë si është, si mendoj unë në fakt. Qeveria e vendosi dje taksën 100%. Pa.
A I pengoj dikush që ta marrë atë vendim transition? Askush. Pra pavarësisht kush që... I që Bruxelli është quan këmë këndë ti mendimi. Më lejo të kry. Pavarësisht kush që ka thotë, qeveria e Kosovës është autorizuar për dialogun dhe qeveria e Kosovës ka kompetenca të ndalë dialogun. Kjo mas që u morë për pra taksat 100% është vetëm një mas. Por në letrën që e kishte shkruaj Zoti Haradinaj adresave ndërkomtare, asku nuk gjeta edhe një pikë ku thua që nuk bisedojmë as njëherë për kufit e shtetit Kosovës. Pra ndaj, qeverin askush nuk e pengon që ta lajmëroj Bruxellin që për dialog do t'jemi kur ndale tema e kufive edhe kur Serbia sillet në mënyrë evropiane dhe fqinësore. Zotja Radinaj po ripërsërit që edhe në Washington, edhe New York dhe në Bruxelle ka thënë disa herë që ai dhe qeveria që udhëheqaj nuk pranon në asnjë formë që të biseduohet për ndryshim kufish. Po, pa, a jemi të kuptu ne gjithë opinioni e qytetartë këtu që jemi, e na politikanë, që derisa diçka po flitet, në Bruxelles po zhvillohet dialogu. Presidenti tha që me homologun e vetë, Mogherinin u takun para disa ditësh. Pra, a jemi të pa qëfar po në ndodhë? Në fjalë po kundërshtojmë, po procesi po shkon dëm të Kosovës. Pra ndaj unë po kërkojnë daljen e dialogut, sepse është duke shkuar keqë, po na damton, pasi që ne ndalim, edhe zonja Mogherini vetëdijsohet. Po si të ndalet ky dialog kur brenda Kosovës nuk kemi dakordim për këtë? Po prandaj un po them, qeveria ka kompetencë për ta ndalur dialogun siç pati kompetencë me vutaksën. Po presidenti po thotë që ai ka të drejta kushtetuese që ta përfaqësojë Kosovën e dialog. Le ta provojmë që qeveria le të njoftojë Bruxellin që për neve është ndalur përkësisht dialogu për këto dy arsye që po i theksoj unë, s'ka kush që shkon më në Bruxelles, sepse kryhet procesi dhe pushon dialogu derisa kthehet në binar të drejt të parimeve të fqinësis të mirë dhe njohjes reciproke. Në qoftë se ne vazhdojmë me leju procesi me u zhvillun teren, Bruxelles takimet po mahon, këndej po flasim, s'ka ndryshim kufish, unë kujtoj që me fjalë këto nuk ndrohen. E institucionet e vendit, kuventin këtë rast, partit politike, nuk po arrin që të nxjerrin një rezolut për bashkë për këtë qëllim? Rezoluta është një mas. Dakord jam që ka dështuar parlamenti që të nxjerr. Edhe me këtë rast, parlamenti me dështimin e saj ja ka bartë përgjegjësin qytetarve. Nëse parlamenti dështon, qytetar duhet me marë sovranitetin dhe me u mobilizu me forma demokratike, me kundërshtu ndryshimin e kufive dhe me mbrojt tokën e Kosovës, se është shqiptare. E dyta... Ju po thirrni protest? Jo vetëm protest, por të format të ndryshme demokratike, se ju e dini që unë gjithmonë jam kundër përdorimit dhunës, si që kam qenë edhe kur është përdor nga vetëvendosja, por format demokratike, derisa parlamenti po dështon fjallën e ka populli, populli ja ka dhanë deputetve sovranitetin për të vendosë, ata s'po mund të vendosin i kthehet sovraniteti popullit. Po kjo është vetëm një alternativë. Kryesoria dhe kush e ka ndorë me ndarë dialogun është qeveria e Kosovës, sepse ka autorizime nga parlamenti për të ndalur. Duhet një letër e Zotit Haradinaj të shkoj Mogherinit, në të cilën e njofton, përderisa flitet për temën e kufive, Kosova s'merë pjesë. Mirë, por këtë temën e kufive nuk është që nga ka thënë zonja Mogherini që ta diskutojmë me Serbi. Shumë me vendeke, por zonja Mogherini, a dinë qëfar dështoj? Zonja Mogherini është aty që t'i mbroj parimet evropiane, me të cilat lindën 6 shtete në Balkan. Ato janë parimet e shteteve multietnike, dhe harta e sot me 6 shteteve është mbi bazën e shbërjes e ish Jugoslavis, ku edhe Kosova ka qenë nisi federale. Zonja Mogherini, duke lejuar hapsin për debate, për kufit, ka shkelur parimet evropiane. Pra, këtë ka bërë zonja Mogherini, dhe nuk e dija e mendon zonja Mogherini, se qëfar mund të jenë pasoja domino për Kosovën dhe për rajonin, sepse prekja kufive qonë në luftra, pa diskutim. Dhe, kur përflasim për këtë temë, zonja Tahiri, për ashtu Gjermaninë e cila ka deri me sot një qëndrim të qartë dhe të prerë se nuk pajtohet me këtë ide për korrigjim kufish, shtetet tjera të Evropës nuk janë që kanë këtë qëndrim, por sikur e kanë lënë në dorë të dy shteteve që nëse gjejnë marrëveshje pranueshme, okay. Jo, analizën nuk e pas këtë saktë. Po i referohem asaj çfarë po thon ata, s'po bëj analizë. Jo, ju lutem.
Nuk është e vetëm Gjermania që është kundër ndryshimit të kufive në Ballkan. Me një qëndrim më të qartë se ajo asnjë shtet tjetër s'ka dalë. Ja, ku e ke, ja ku e ke Britaninë e Madhe, po është po aq e qartë sa edhe Gjermania. Pastaj ke një numër shtetesh evropiane, të cilat hapur kanë thënë se janë kundër ndryshimit të kufive. Por edhe të tjerat që kanë qenë më të moderuara si SBA-ja, prapë se prapë kanë thënë nuk mund të ndodh asnjë vendim pa dhënë miratimin populli i dy shteteve. Pra, apo që marrveshja duhet sjell stabilitet e jo destabilitet, dhe gjithë faktet, pra janë që prekja e kufive sjell luftra, ndërsa neve shqiptarve na damton jo vetëm në planin gjeopolitik, se tokat shqiptare historikisht janë të kurur. Hera parë është në historinë tonë që ne i bëm dy shtete dhe ende jemi të ndarë në 5-6 shtete. Këshkëmbimi i territoreve, kujt i shërben? I shërben Rusisë që të ketë ndikim Ballkan, i shërben Serbisë që ta bëjë Serbinë e Madhe. Kosova e vrarë me gjenocid nga Serbia s'mund ta lejoj këtë. Kjo tema për kufit, kur ju keni qenë në kryet e delegacionit të Kosovës për bisedimet teknike në atë kohë, a ju ka shkuar në përmend, ose a ka qenë në ndonjë formë tërthorazi e përmendur si ide që do të vijë në fund? Shiko, unë për këto 7 vite të udhëqes së dialogut nuk kam lejuar tendencat. Jo që s'ka pas, ka pas. Nga kush? Ka pas nga pala serbe korridoreve, madje edhe vetë Zoti Kuper, në fillim kur pala serbe përmente tema, jo verju, jo kjo, a i heshte. Po pastaj, me njëherë pas raundit parë, kam pas një takim të gjatë, një dreg të gjatë pune me Zotin Kuper, dhe ja kam bërë me dje. Shiko, a je këtu për ndimu pacën e Balkana, apo për të kriju luftra? Se mënyra si po heshti për bal temave që pala serbe në koridore për i, ti mund një diti bëhesh si Badenteri. Zdi, po e përkujtoj kush është Badenteri. Është hartusi i planit për zhbërjen e Jugosllavisë dhe planit i solli 4 luftra. Dhe i thash Kuperit, ke kujdes mund të përfundosh si luftë të nxitës. Tani edhe Mogherinit, po i them se ja kam thënë edhe më herët në përtakime. Ke kujdes se mund të përfundosh në vend se paqësore e me andrat në çmimit Nobel, mund të përfundosh si nxitëse e luftrave të reja në Ballkan. A ju ka kërkuar personalisht juve që të diskutoni për këtë çështje, zoti Kuper? Asnjëherë. Sepse sot po flitet sigurisht një promovues i kësaj ideje. Si duket është rikthyer në ekipin e Toni Blerit, e si që e dini Toni Bleri shërben në qeverin sërbe si konsulent, Kuperi ka qenë këshiltari. Bleri si duket është kryer në këtë kontekst, për ndryshe në atë ko ja kam pre në atë takim dhe vetë pëta përsëriz, i kam pas të edhe këte, se a i kuptëm të ma mirë kur i folja për Irlandën. I dhe shiko, Irlanda u pavarësua, por lideri Irlandës lejoi verju të shkoj, pastaj u vra pas 3 muaj. I thash, unë këtë punë nuk e bëj, nuk e bi punën me më vra se nuk e lejoj shteti im që ka lindë pas 100 vjetë të ndahet apo të damtohet. Në tavolinën kur keni biseduar ju, që keni pasur për kundërshtar, po e quaj kështu në anën tjetër zotin Borko Stefanovic dhe ndërmjetësues zotin Kuper, a është përmendur në këtë tavolinë ndonjëherë ideja për... Jo, asnjëherë. A të tregoj ku është përmendur? Po. Zakonisht janë në Bruxelles, pra kretë Balkanit duhan gji. Dhe gjithmonë ka pas pauza. I një fatë koridore, se kanë qenë disa herë për përcjetatime. Po edhe është o bori. Natyrisht në ato, dhe më thonë, momente ka pasur kështu indikacione. Kur e kam dëgjuar për ertë parë, Borkos ja kam këthyër kështu. A ju tha Borko juve apo Kuper? Borko, jo, Kuper të tjere ishin vetëm dëgjus. I tha, shiko, kujdes, në qovë se apen temat e kufive, ne do të kërkojmë nishin dhe mos aroj, kemi gjithë tapijat. Ja përmenda shoqatën e muaxherëve në Kosovë që i ka tapijat, e i tregova që kemi shumë shqiptare dhe në Turqi që i kanë tapijat. Pra, në qovë se vërtet do një tem kufish, Kosova do të shkoj deri në nishë. Pa diskutim se e drejta në ndërkombëtare, kur i ketë tapia, ta një pronë. Dhe cili ishte reagimi ti? Masa saj s'ka folur asnjëherë. Asnjëherë.
Dhe kur e ka përmendur këtë çështje në kufi... Edhe vetë ka përmend në deklaratat mediale, zoti Stefanovic, që zonja Tahiri po kërkon deri nish dhe këtu komentua pra deri te molla e kuqe se i kemi pra ato shenjat e historisë. Po kur përflasim se këtu bisedime nuk i kanë sjellu shumë rezultat Kosovës, shpeshin i akuzuar që keni qenë e keqe shumë e madhe e këti procesi zonja Tahiri. Po tani më lejoni për gjitha ato vite që sa ke udhëhequr procesin. Tani më lejoni të them se mund të konstatojmë sot që këto bisedime nuk na kanë sjellur diçka që ja vlen për të thënë, i bën që edhe ju jeni pjesë kësaj të keqe. E pra, kjo është mendimi yt apo jo? Jo, thash nëse është kështu atë i bën kështu. Më lejo tash flasun. Po. 7 vjet të dialogut, çfarë ka ndodhur? Kosova ka rikthyer sovranitetin shtetëror në veri të vendit. Ka hequr nga tavolina temën e ndarjes Kosovës, e ka integruar veriun e Kosovës. Si? Në fal këti dialogu, ne kemi shtri policinë e Kosovës në veri, nuk e kemi pas. Deri para dialogu ka qenë policia paralele sërbe. E qarë. E dyta, ne kemi shtri gjykatat e Kosovës në veri, nuk i kemi pas. Kanë qenë gjykatat paralele sërbe. Ne kemi vendosur pikat kufitare, jarinje, bërnja ka autoritetet shtetërore, sepse ishin të djegura nga Serbia, kur shpallëm pavarësin. Ne kemi shbërë strukturën... Kemi futur edhe fusnotën. Më lejo të kryas, po të pëlqejnë rezultate? Jo, po, për që të sinë pikëzohen rezultate? Ja, përmbajo. Jo, përmbajo. Jo, po, e kemi zakon ne, kur ndodhin gjërat, nuk i shojim. Me rëndësi është... Po, ka për dështimin këtë procesin? Jo, jo, të lutem. Për mu strategjike ka qenë integrimi veriut, përkatësisht shtrirja e shtyllave të shtetit veri dhe ato i kemi mbri. E kemi zhbë strukturën paramilitare në mbrojtje civile. 4 komunat, pas pavarësis, kanë marë pjesë në zgjedhjet lokale. Fal dialogu dhe marveshjes për normalizim, kanë marë pjesë, zbatojnë ligjet, jo deri në ideale, por zbatojnë, thirrni këtu ministrinë e pushtetit lokal, janë në gjendje t'ja u japin rezultatet. Pra, pastaj, ka pasur barikada prej Mitrovicës deri të kufini. Asni nuk ka. I din të gjitha si kanë shpoj. Ja, pa të lutem, jo, jo, asni nuk ka sot. Sot, kur hynë qytetarët e Serbisë në Kosovë, dalen të kufini i Kosovës në jarin e mbërnjak se kanë qenë portat hapura. Pra, ndaj edhe po ka mundësi sot, kryeministri me vu taksa se na i kemi vu kufit në dialog, edhe taksat kanë efekt, se kur se ki kufinin as taksa nuk ka. Kjo dialog 7 vjeqari i ka kry këto punë. I ka kry këto punë, por në këtë dialog, zonja Tahiri, janë nënshkruar marveshje që asë sot e kësa edite nuk zbatohen. E dim shumë mirë. Kur përflasim për reciprocitet, marveshja për targat, nuk zbatohet prej qeverisë e Serbisë. Për diplomat, nuk zbatohet. Për energjin, nuk zbatohet. Plot, marveshje dhe tjera. A shkojmë një për një? Po, vetëm shpejt e shpejt. Marveshja për target nuk zbatohet nga Kosovë. Jo nga Serbisë. Marveshja për targat e kemi mërinë Bruxelles. Qeveria e Kosovës i ka vonuar procedurat administrative për ato fletën gjitëse dhe më pas erdhen ra qeveria dhe mbeti kjo punë. Pra na këte nuk e zbatojmë, jo Serbia. Serbia nuk i zbaton marveshjen për energji, për diploma, këthimin e dokumentave katastral, e shkel marveshjen e IBM-it sepse nuk dëshiron me ndërtu ndërtesat e përhershme. Me qëfar targa mund shkojmë unë dhe ti në qofë se nisemi për në Beograd? Si pas marveshjes që e kemi prej 2011, pra me targat e Kosovës. Por, si që dim, une arrita reciprocitetin në shtator 2016. A ka ndodhë kështë në praktikë, në Tahiri? A ka shkujtë kështë i Kosovës? Po, unë po të them, me 2016 umri marveshja që po e fletë ti dhe ne dështuam. Shiko, jo, por na kemi edhe një zakon që kur flasim për marveshjet, një themi asni nuk është zbatuar, e kemi zakon. Jo, jo, është një, atë lutem, po nuk po them për ty, po e kemi zakon. Por s'ka lidhje që ka thuët, adim që ka është me rëndësi për mua edhe për gjithë qeverin, jo vetëm qeverin e fundit të Mustafës, por edhe të Thaçit, për qeverit, dhe për mua është më rëndësi që ne kemi shtri shtetin veri. Kjo është më rëndësi. A thot dikush, s'po zbatos, s'është më rëndësi. Më rëndësi shteti është vendosë veri se s'ka qenë. Po, po, është vendosë, por ju e mbani menë shumë mirë dhe kemi diskutuar shpesh. Në momentin kër ju keni shku dhe keni pinë një kafe në veri të Mitrovicës, ajo kafe është djegju. Shiko,
Gjatë për çfarë flasim? Jo, ka dalë një herë. Serbia... Jo, kjo pyes, cili është efekti I gjitha këtyre bisedimeve? Në qovë se ne jarin dhe bërnjak, zonja Tahiri, dhe ndosim pikat kufitare dhe kontrolin kufitare atje. Cili është efekti këtyre bisedimeve? Në qovë se do të ketë normalizim, qëfar duhet ketë? Në qovë se ju shkojnë në Verit Mitrovicës, pini një kafe në një lokal të caktuar dhe ajë digjet pastaj? Po, a din pëse kanë to? Sepse unë jam ajo që jo kanë vu kufinin. Po, pra, ata me marveshje kanë pranu kufinin, po spokus kanë mujtë me duru që unë me prezent ta demonstroj. Apo më kuptonë, ajo. Po, me rënsi është kufini është vu, ata kanë pranu. Ajo ka qenë incident, prape I bëjnë, sepse 7 vjetë ka qenë luft, bashkim, luft diplomatike me shumë fitore. Qëfar në themi për marveshjen për energjin? Nuk po zbatohet. Shumë po humbim nga jo. Shumë po humbim, është e vërtet. Milion. Pse bashkim s'ma përmend e kodin telefonit? Ta përmend pak ma vonë. Po, asë është sukses I malë. Mora me thirë sot, nuk musha me thirë, adim se. Se të une ishte ende 377. Për që di, kure pashe të ju është 377, u që di të përbis. Jo, numri ytë ishte registru, se si kam ndru... A unë e kam ndru 383 është? Ama unë s'kam rimi ndru gjithve numrat edhe bashkim, adin që kam ta valja. Qa e të da? Drojeni në 383, nuk eksiston ma 377. Kushe bëri këte bashkim? Kushe bëri? Pa dushim është një marveshje... Se bashkim s'po mundesh me dhonë vlerësime? Jo, do të... Po a jetu përdor kodin? Pa tjetër... Po a din bashkim që vetë vendosja asë që e ka dash 33-shin, I ka shkru letër, ITU-s mos me në dhonë 33-shin, se ka qene knaqën me 31-shin. Edhe plot... Kjo, a I da ndërguti... Që I kam numrat në tyre, me ka anëtimi që I kam dru numrat, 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 Kështu në sërqë, letra e ajdit dhe dërgutit, madje si nën kryetare e kuvendit. Pra, nuk thotë mos e apë një Kosovë 33-shin. E kuje pra ti me dhonë vlerësime kur e bone pyjtjen që me dhonë, bravo, kjo është mri, kjo është mri, kjo është mri. Flasim njerë për energjin, pastaj të dalin të kodi. Kodin e krym tashma. Unë edhe njerëja u kujtova që Kosova u bo mas 18 vjetë me kodë shtetëror. Kjo dialog e soldi. Po, kjo dialog soli dhe qështje tjera. Hajde të shofim. Marveshja për energjin, zonja Tahiri. Po, shiko bashkim. Marveshja për energjin, të gjithë edhim që është shumë e rëndësishme, sepse Kosova shtrinë sovranitetin në energji deri pra në kufit e saja shtetëror, dhe Kosova përkatësish kosti e tashpo është pranua në organizatën evropiane të transmisioneve, operatorve të transmisioneve, por nuk po mund të veproj. Serbia ka shkel këtë marveshje, zbashku me ato tjera që I numru më bashkë. Në negociata, sigurisht që është si shah, një palë lëviz, palë atjetër po ashtu lëviz. Serbia ka provuar që të akuzoj Kosovën që nuk për e zbaton asociacionin dhe gjoja për këte nuk për e zbaton Serbia energjin, po kjo fare nuk është e vërtet. Sepse kur fillum në zbatimin e asociacionin, me njerë masi që u murë kodi telefonik për Kosovën, Serbia vendosi me njerë murë në Mitrovic dhe a ishte një paralajmërim që Serbia po del nga këto binar të dialogut dhe po shkon drejt skenareve të darjes apo shkëmbimit të teritoreve dhe pse ishte inkurajuar Serbia, po ja u them hapur, kishte qenë Zoti Rama, Kryeministri I Shqipërisë në tetor të ati viti, po flasim viti 2016, Kjo është dhetori kur u vendosë muri dhe në dhetor në morëm kodin telefonik shtetëror. Dhe si duka atje kur ja kanë hapë temën, kësë ka pas një zotësi apo një vendosë mëri më ja unë bëllgojë. Dhe kjo pastaj ka vështuar, pastaj ka ardhë janari me do trena, nëse ju kujtojnë, bizarë. Fajnë zotë I trama që zbatuat marveshje energjisë? Jo, po dalim të momenti kur Serbia brak, pengon zbatimin e asociacionit, sepse ne filluam të zbatojmë dhe po të përparonim në zbatim, Serbia do të zbaton të energjin se s'kishte rrugdalje, por Serbia I vuni mure asociacionit. Kjo është taktika që nështë se keni pa ju, po unë e kam pa, pëse kam qenë pjesë e procesit. Pra, Serbia duke vënë murin, trenin, pas e duke pengu delegacionin që të vi në Bruxelles,
e pengoje asociacionin që të ketë alibi për të dalë në temën e kufive. Po, e kam edhe një marveshje tjetër që nuk po zbatuat, pastaj do flasim edhe për asociacionin. Marveshja për njërën e diplomave, zonja Tahiri, problem serios për shqiptarët, posaçërisht ata që jetojnë në luginë të Preshevës. Është e vërtet. Shiko, bashkim, tani unë po mendoj që këto pytje, pse s'ka hecë kjo pun, i takojnë kësaj qeverie. Sepse unë, se që edhin në shtator vitit kalum, kam mbyllë mandatin. Po. Bashkim, prej shtatorit, deri sot, asë një përparim s'ka pas në dialogun teknik dhe zbatim marveshjeve. Pse? Sepse kryeministri ja dorëzoi dialogun presidentit. Nuk e di a e ka ditë, as e ka ditë që do t'i del problemi kufive, se në base me pas ditë që i del problemi kufive, s'ja kishtë dorëzu këtë dialog ati, dhe me këtë rast, edhe atë krye negociator që e caktoj nuk ishte fuqi politike, sepse ishte i vetëmum, pra kjo qeveri fare s'ka arrit të qoj për para këtë proces zbatimit marveshjeve, ndërsa, po ta them, zdia ta këmë thonë nëherë, ky dialog Kosovës ekonomikisht i ka sjell 1 miliard euro fitim për këto 6-7 vite. 1 miliard euro. 1 miliard, nëse do në t'jap edhe me faktor që shë janë bërë ato. Mirë, ju keni thënë që asociacioni, cilin në qofë se, po ju parafrazoj, shpesej që nuk e kam gabim, në qofë se nuk funksionalizohet para fazës finale, ose në qofë se lehet për fund të dialogu, do tjeti dëmshëm për Kosovë, nuk do tjeti i mirë. Pse, zonja Tahiri? Sepse kam dronë, dhe kjo është edhe një arsye pse Serbia se ka leju për parimin e asociacioni me këto mure, e trena, e destrukcione, ka qenë që ta futë në pakon finale të marveshjes, dhe zakonisht kur mbyllet një marveshje e madhe, historike, paqësore, sigurisht ata e kanë menduar që në atë fazë të kërkojnë kompetenca ekzekutive. Pra kjo është loja. Kjo është loja, dhe unë prandaj kam thonë duhet të ngutemi, ta kryjmë se marveshja për asociacionit është pa kompetenca ekzekutive dhe duhet të zbatuhet më shpejt. Zonja Tahiri, gjatë këtyre, po flasë edhe për një çështje tjetër, gjatë këtyre takimeve dhe udhëtimeve, si që dini, janë publikuar disa fatura të drekave dhe darkave, dhe gjeta një shkrim për këto se sa keni shpenzuar, po thotë se 265 euro ka kushtuar një dark e juaja, me pije e ushqim të ndryshëm gjatë kësaj kohë sa ke qenë në këtë pozitë. Shiko, unë kam pas një traditë, kur kemi arrit marveshje, që vërtet ka qenë sukses i madhë, sepse kemi arrit qdo marveshje, ju kam thonë po e përsëris, qdo marveshje arritur në Bruxelles, janë 33 gjithse, gjithat bazohen në ligjet dhe kushtetutën e Kosovës. Dhe me që ekipet kanë qenë vazhdimisht te për të angazhuara dhe të afta, ekipet jashtëzakonisht profesionale, kur është arritur marveshje, natyrisht unë kam pas me ligjë një reprezentacion, dhe atë ja kam destinu ekipeve për t'i shpërby për punën. Kjo është e para. Po, adin që ka ju këmë thonë gazetarve? Ju këmë thonë, po më qudit që po mereni me darkat, pse su morët me faktin që unë nuk pata banesë në Prishtinë 30 vjetë? E mund t'jetë kretë private, ndasë? Jo, së është private, sepse unë luftova për pavarësi. Këto janë parate? Jo, më lejo. Unë luftova për pavarësi 10 vjetë, deri në rezikim tjetës, bashkë me kolekte mi Lidhja Demokratike e Kosovës, si levizje paqësore. Pas të erdi lufta, erdi ushtria qëllimtare e Kosovës. U bë ligji për veteranët e luftës së armatosur, kur nuk u bë ligji për veteranët e luftës paqësore. Pra, që shu bë unë, politikane 30 vjetë, i kam thënë gazetarit. Se s'ke aplikua. Jo, i thash, jo. Pse ti nuk meresh me faktin që unë banes bëra në djetorin e 2017. E dhe ty po të thonë bashkim. Po ju sugjeroj diçka. Bashkim. Mund të hapi një portal, të me një gazetar në punë, dhe të ju hapi një sugjerime se me qëka të merën. Jo, unë e po të themë. A jeni pytë bre në herë, pse pas ka ende politikanë në Kosovë pa korruptu? A jeni pytë në herë? Apo duhet me nxerë darkat që i këmë shpërbly
ekipin edhe ato me ligj, se me ligj ke të drejt për reprezentacion, apo nuk është shkelje ligji, me ligj... Nuk thash në asë një moment që keni shkelje ligjin, vetëm jo, për nësem, a mund të arsytoni, asë nuk ju duket shpenzimi të e për t'juve... Mu po më duket mirë kur po më japni këto tema, se unë asë njëherë nuk ja kam thonë 265 euro një dag zyrtarën një njësëra në Prishtinë. Kur si ja kam thonë qytetarëve edhe shqiptarëve të Kosovës që ja ku keni një politikane që kretë këto 30 dekada ka punu në dërshëm, me përkushtim, me tërqenje dhe me gjithë mundësit e menqurisë e djenisë për kombin shqiptarë, për adheun, dhe sa erë që dikush ka provu më, si kur ti me mbo pytje, i kam thonë, matëni bre, shkoni këqyrë një kush që ka ka sot, se na gjithë kemi pa që shkanë lullzu politikanët. Pra, habitim ka njerë për këte, po e mirë presë, mos ke edhe në e pytje në këtë. Po, kam edhe një pytje edhe, sepse me që dole në këtëra shatër, pëse po jetoni në banisë me që razën e ta hirë? Jo, tani në djetorë vitit kalumë, pas 30 vitesh, e kam banisë. E ke bërë. Mirë shumë, gëzohëm, urë të agëzoni. A e keni ende atë emisionin që keni pas dikur të djeleve me shku të politikantë? Jo, nuk e kemi. Atë, them diqka, kur më kanë thirë në atë kohë, ka qenë disa vitim, duket, edhe kërkun të vinte unë. Unë sot nesër, sikur s'kam kohë, dikur i thash, apo vini ka i kafe të apim se kam ju të regu diqka. Erdhen a i ekipi. Duket erdhen a në telefon, ju thash. Ju thonë drejtën, thash, s'kam ku ju qaj? S'kam. S'kam banes. Po hajde ta tregojmë që s'ke. Thash, jo, ta man puna që dalë si moshirë të populli, me mas gjitha saj lufte, pra, me godzim, me gjithë gatishmërim për sakrivis, kisha mundë si me dalë, me bo publike, si e kam gjendjen. Në gëzohem që keni zilë qështën e banimit, pa dëshujem qështje etike për se cilin njëri, por ju thëtë që të gjitha marveshët që i keni bërë në Bruxelles janë kushtetuese, të mështetën janë kushtetuese në Kosovës. E pohoj gjdoherë. Por një tjilë nuk doli ashtë të zonjët e kje. Ma thuaj. Asociacioni. Jo, asociacioni është plëtsisht në pajtim me ligjet dhe kushtetutën e Republikës Kosovës. Gjykata kushtetuese, po të gjente shkelje, u deshta anulloj marveshjen. A e anulloj? Nuk e anulloj, por tha... Se nuk, jo, pa. Për të tash bepyqen. Mirë. Tha se forma se si është bërë, kjo marveshje është antikushtetuese. Jo, nuk tha ashtë të bashkim. Ata, citoj unë... Parafrazoj, jo, jo, gabim. Tha që është në frymen, nuk është në frymen kushtetuese në disa pritikat e sa, 23. As ashtu nuk e tha. E si e tha, zënë nga Tahiri? E tha, nuk është plotësisht në frymen kushtetuese. Dhe si... Nuk është plotësisht në frymen dhe nuk është fare në frymen kushtetuese, janë dalimi nata me ditën. Po tishte marveshja për asociacion, që e shkeli kushtetutën, gjykata kushtetuese, u deshta anulloj, por duhet parë pra si e ka thanë, me njansa. Po, e qëfar i bje kjo atër të një? I bje që ka qenë pajtim me kushtetutën, por? Por ka qenë marveshje ndërkomtare dhe marveshje ndërkomtare gjithmonë ka një gju ambivalente, dhe me këtë ras gjykata naftoi që kur ta hartoni statutin e asociacioni, kini kujdes të jetë formulimi i qartë, pra të mos ketë kësi dilema të tipit të frymës, apo të plotësisht në frymën e kushtetutës. Po, por kjo interpretim që dha gjykata kushtetuese, edha për ato pikat asaj marveshje të asociacionit, zonja Tahiri? Jo, shumë mirë, e tha që në zbatim duhet ketë qartësi. Dhe ju nuk ndjeni asë një lojtë përgjësia? Jo, une me njerë atë ditë kur ka dalë kjo vendim, kam thamë që marveshje është pajtim me kushtetutën. Sepse po të mos ishte në pajtim, gjykatën s'ka pas kushta ndaloj që ta shpal jo kushtetuse. Dhe një diqka e til nuk ndodhi, asë në gjykata nuk kërkoj që marveshja të kthehet në Bruxelles për rinegocim. A pajtosh? Jo, unë nuk jam ekspert juridik që ta interpretoj. Po unë me fakte po të flasë. Por kur gjykata kushtetuse me aqë sa unë e di, kur thot që diqka nuk është në frymen kushtetuese, që është akti më i lartë kushtetutarë në Kosovë, i bje që jo, gjithë shka ka qenë regullat të zonjët e gjithë. Shiko, bashkim, po më pëlqen që po e mbronë kushtetutën, po na kemi një problem të madhë vre sot bashkim që presidenti i Kosovës shkel kushtetutën dhe meret me temat e ndryshimit kufive. A talom njëherë këtë asociacionin që është pajtim me kushtetutën e dalim të tema... Jo prapo insistoni që është pajtim kur kushtetuta e Kosovës shkillet nga njëshi i vendit, mund vjen mirë që është i vetmuar
Dhe këtu është presa jonë që imbrojmë kufit e Kosovës. Po, me të vërtet, gjithë duhet jemi tepër të syqel e vigjilen në mënyrë që të mos lejohen dame për interesat shtetërore, kombëtare të Kosovës. A ka rëndësi për juve perceptimi, qoftë perceptimi apo opinioni ose mendimi i qytetarëve të Kosovës për punën që keni bënë në bisedime? Natyrisht. Dhe pyetja që kam parashtruar është kjo, si e vlerësoni bisedimet Kosovë-Serbi të udhëhequra nga zonja Edita Tahiri? 14% thonë të suksesshëm, 86% thonë pa suksesshëm. Kjo është rezultati i sondazhit, kamera mund ta fokusoj dhe kështu vlerësohet bashkim nga ky sondazh. Kur ta kryen edhe unë do të flas. Po patjetër, vetëm përqind korrekt me shikuesit. Kjo është. Po, faleminderit. Tani pyesun ty. A i ke pyet këta respondent, a kanë shku, veri me jo, i pa... Jo, të regova se që a i ka pyet. Pyetja ishte publike. Po jo, jo, po, ti e din si bën anketat. Anketat mund t'jen me pyetje sugestive për që deri të rezultati. Respondentët, po të kishin shku në veri me i pa gjykatat e shtetit Kosovës, policinë e shtetit Kosovës, me shku në jarinje bërnjak me pa qysh, taksohen mallra, qysh qytetarët e Serbisë nuk mund me hysin si në shpit vetë si për para, jo 100%, po edhe në i mirë njojë ma këshin qunë shpit. Absolut. Mirë, falimderit shumë, zërëve Tahiri, pas shumë kohë që ishë në Imazh. Ishte knaci bashkim, falimderit. Shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit për sot, biseduam me ish-krye negociatorën e Kosovës zonjën Edita Tahiri, aktualisht pa ndonjë angazhim në institucionet e Kosovës. Më fal, duhet kthehem edhe një herë. Ke vendosur që ti kthehesh politike sërish? Unë jam aktive në politikë, sepse unë kam edhe partinë politike, edhe për qenë aktiv në politikë, është me rëndësi të angazhohesh për temat që shqetësojnë qytetarët, apo jo. Dhe unë jam plotësisht e angazhuar, pra. Jo vetëm si kryetare e partisë, por unë jam një prej themeluesve të shtetit Kosovës, e kam obligim jetësor deri në fund jetës, më marë me Kosovën e kombin shqiptarë. Faleminderit shumë. Faleminderit të ashtë. Shqipës ndëruar, kaq për pjesën e partë e Imazhit, marketing e promo, në pjesën e dytë me ju është kolegja Arlinda Sejda. Me mua të akomi bashkë në esër në orën 17:15. Qëndrojmë në jetë.